Nderuar zoti kryetar, do kërkoja në fakt që ne ta diskutojmë këtë çështje sepse është një nga çështjet më të rëndësishme që kemi sot, edhe ju e dini fare mirë që në të dyja lista që i kanë ardhur kombëtarët e Shqipërisë, ato lista janë pak problematike sepse ne nuk kemi nga të përzgjedhim, kemi tre emra që paktën dy prej tyre janë përzgjedhur te lista e parë dhe te e dyta. Automatikisht në qoftë se te lista e parë zgjedhim atë kandidatë, atëherë dhe te e dyta kemi një kandidat të tjerë që ngelim vetëm me dy kandidatë që janë të imponuar në fakt nga këto lista dhe jemi para faktit të kryer. Pra, duhet gjejmë një zgjidhje këtu. Nuk dua opozita në kuvend patjetër që do që të gjejë një gjuhë të përbashkët, por nga ana tjetër ne nuk mund të thyjmë rregulloren dhe nuk mund të thyjmë ligjin e gjykatës kushtetuese dhe procedurën që duhet ndiqet nga kuvendi i Shqipërisë. Prandaj ju lutem, nëse është e mundur, në pikat e tjera ne ta trajtojmë këtë çështje dhe po ashtu edhe në këshillin e legislacionit ku ne do mblidhemi dhe do flasim në lidhje me këtë çështje, do jemi në gjendje që të gjejmë një dakordsi. Unë sugjeroj që të gjitha palët, qoftë edhe presidenti, të jemi sa më të qetë në lidhje me këtë, të tregojmë vullnetin e dur që ne do gjejmë një gjuhë të përbashkët për ngritjen e gjykatës kushtetuese. Ne duhet patjetër që asnjë në këtë sallë, por edhe asnjë në jashtë kësaj salle e quan tepër të rëndësishme ngritjen e gjykatës kushtetuese. Po si do ta ngrejmë në këtë gjykatë ka shumë të bëjë dhe është përcaktuese për të ardhmen e gjykatës kushtetuese në lidhje me integritetin e saj dhe ne patjetër nuk duhet ta cënojmë integritetin e gjykatës kushtetuese. Ju falenderit. Edhe njëherë sqaroj që lidhur me shqetësimin e drejtë që zonja Hajdari trajton, unë kam kërkuar që të thirret këshilli i legjislacionit për dhënë mendim mbi kushtetueshmërinë dhe procedurat e votimit për problemin. Ajo që thash unë është që në kuvend nuk mund diskutohet rreth kandidaturave. Kandidaturat janë diskutuar kur ato kanë aplikuar sipas ligjit, janë diskutuar kur ato janë dëgjuar dhe janë seleksionuar në Komisioni Ligjeve të Kuvendit, kur kanë aplikuar, janë diskutuar në organi e emërtesës që në rastin konkret është KD-ja, që ja qonë, kështu që Kuvendi nuk ka kompetencën që të diskutoj rreth profesionalizmit, performancës e tjera tjera të kandidatëve, ka ekskluzivitetin të votoj. Dhe ajo që do diskutoj këshilli i legjislacionit është kushtetueshmëria dhe procedura e votimit. Gjë të cilin do të diskutojnë atje. Kjo është ajo që thashun, dakordet? Prandaja, këshilli i legjislacionit të gjej kohën që gjatë zhvillimit seancës të mblidhet dhe ta shqyrtoj kërkesën që unë i kam bërë, sipas dokumentave që i kam vënë në dispozicion,